cilët përshëndes. Përshëndetje Lorela, në fakt ne gazetarët për herë dëshirojmë në fakt që të shikohemi, por uroj që këtë lidhje drejt për drejt mos e shohin ata njerëz të cilët sot jetojnë në Leskovik, sepse në rast se unë sot jam nga Leskoviku, do më duhet që të bëj 2 ditë rrugë për të ardhur e për të ndjekur drejtsinë në Tiranë. E them këtë për shkak se gjykata e apelit në Korçë së bashku ashtu siç dihet tani me të 5 gjykatat e tjera të apelit në rang republike do të shkrihen duke u bashkuar kështu drejt kryeqytetit dhe gjykatës sa apelit në Tiranë. E në rast se je nga Leskoviku, siç e thash, për shkak të kostove, po për shkak të largësisë së madhe, një individ i duhet niset prej mëngjesit, e në rast se e ka orën po e marrim shembull orën e gjykatës ose të gjyqit mbas dite, i duhet të flejë në Tiranë, i duhet të rikthehet përsëri ditën e nesërme. Kjo është në fakt një nga problematikat më të theksuara dhe kjo është në fakt një nga problematikat e cila e identifikon qarkun e Korçës, sepse ndryshe nga gjithë qarqet e tjera edhe vetë kreuja i dhomës avokatis zotit Arben Lena, por edhe avokat Esmeral Gjafa në një lidhje më të drejt për drejt ditën e djeshme, janë shprehur se Korça preket më së shumti, prefektura e Korçës preket më së shumti nga arta e re gjyqësore, jo vetëm me gjykatën e apelit, por edhe në datën 1 maj, atëherë kur do të shkrihet gjykata e Pogradecit, por edhe në datën 1 korrik kur do të shkrihet edhe gjykata administrative, absolutisht që do të ketë kosto financiare, por do të ketë po ashtu normalisht edhe zvaritje. Në rast se avokatët në fakt të njohur kanë argumentuar se në rast se një i burgosur do të niset nga burgu i Drenovës, siguria e sigurisë së lartë të Drenovës drejt Tiranës, do të ketë kosto më të larta se sa në rast se ai do të gjykoj drejt gjykatës së apelit, absolutisht që do të duhen kostot e rrugës, do duhet grupi i shoqërimit, do duhet dietat për atë grup shoqërimi i cili do të vijë, e normalisht vazhdon problematika, sepse janë 900 çështje të prapambetura nga apeli i Korçës, të cilat do të vinë drejt apelit të Tiranës, dikur rreth 32.000 çështje, 30.000 çështje janë në rang republike, e me një matematik të thjeshtë, në rast se 10 çështje në ditë gjykohen nga gjykata e apelit në Tiranë, çka edhe kjo është e vështirë, do duhen afro 10 vite në fakt, me një matematik të thjeshtë, që vetëm çështjet e prapambetura të marrin zgjidhje. Pyetja jote e parë ishte si është pritur në Juglindje, absolutisht që nuk është pritur mirë, ka patur reagime të njëpasnjëshme qoftë nga kreu i dhomës avokatis, qoftë nga avokatë të ndryshëm, të cilët me sa duket të paktën në avokatët e Pogradecit, të cilët nuk do të kenë më mundësi, edhe nuk do të kenë asnjë gjykat për të ushtruar profesionin e tyre, disa prej tyre janë përgatitur madje, të paktën një apo dy prej tyre të vinë drejt Tiranës. Është pyetur pikërisht për të çështje kreu i dhomës avokatis, avokat Arben Lena, ditën e djeshme në deklaratë për mediat, i cili e shprehur se tregu i avokatëve në Shqipëri është i tej mbushur, e në fakt për tej problematikave të banorëve, të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, problematike do të jetë edhe për avokatët, ku sipas parashikimeve momentale të para bëhet me dije në fakt se të paktën 30% e avokatëve do të ngelen pa punë. E kuptoj, dhe kjo është ndoshta një nga efektet pasojat domino që sjell ky vendim i marrë dhe që ndoshta do të jetë problematikë kryesore pas kostove ekonomike që ndikojnë në xhepin e çdo qytetari i cili ka një dosje dhe pret të zgjidhet ajo dhe jeton siç the ti. Në Leskovik që ishte rasti akoma më i vështirë, jo vetëm në Korçë apo dhe në qytete të tjera. Po, përfundoj, po më thuaj. Thjesht për të përfunduar e për të kuptuar gjithë puzzle-in, preken banorët, preken avokatët, por më së shumti prej datës 1 korrik do të preken edhe bizneset. Gjatë intervistës ditën e djeshme, disa prej biznesmenëve në Korçë ishin duke e parë në fakt atë intervistë, në fund fare u shprehën se në rast se bëhet një gabim emri ose në rast se tatimet apo cilido lloj institucioni shkon drejt bizneseve tyre për të gjobitur, në rast ata do duhet që të shkojnë drejt Tiranës, do duhet minimalisht të paktën 1 milion lek të vjetra, vetëm kosto shpenzime, vetëm udhëtimi. E jo e pa parashikuar kështu, e pa marrë parasysh kostot e avokatëve, kostot e procedurave ligjore e tjera. Andaj normalisht preken banorët, preken avokatët, por më së shumti do të preken edhe bizneset. Edhe çdo njeri dhe çdo qytetar që do të ketë nevojë të zgjidh një çështje, do ta ketë të vështirë, do mendohet 3-4 herë derisa të niset pikërisht për këtë, sepse kostot janë vërtet të larta. Falenderoj shumë për gjitha detajet, qoftë për Leskovikun, qoftë për faktin se si do të preken 30% e avokatëve.